Në orën 6 të mëngjesit ra zjarë në fabrikën e mobiljeve Antilop. Pas shtatorë është punë intensive, zjarëfikësit arritën që të lokalizojnë në zjarin. Shkaqet nuk dihen ende, megjithatë dëmet materiale duket se janë të shumta. Komandanti zjarëfikësve të Tetovës, Avni Ameti, thot se zjarëfikësit do të vazhdojnë të qëndrojnë në teren derisa zjarri të shuhet plotësisht dhe të evitohet rreziku për evitimin e rindezjes. Kjo është një punëtori e cila bën mobilje të ndryshme. Edhe dihet materialet të cilët përdoren për t'i bë ato mobilje. Kështu që ishte një zjarr shumë i madh. Ekipet tona kanë qëndruar deri tash dhe do vazhdojnë të qëndrojnë derisa zjarri totalisht lokalizohet. Dihet që ka djegje të mrenda objektit, nuk mund përhapet tash për tash. Do jemi gjatë gjithë kohës këtu. Ameti thotë se gjatë tentimit për ta lokalizuar zjarin, tre zjarfikës janë lënduar, por që lëndimet kanë qenë të leta dhe se zjarfikësit janë jashtë rrezikut për jetë. Dy tre zjarfikës të Tetovës kanë pas lëndime të leta, fati jonë që mbritëm në kohë dhe e murëm kontrol këtë zjarë. Fatmirësisht, të gjithë incidenti kaloi pa pasoja në njerëz.